si po ju shkon fushata? Po, për momentin çdo gjë është në rregull, puna në teren është shumë mirë. Jam bisedime me bashkëdhetorët tonë që jam duke bisedu me ta që komuniteti shqiptar asesi nuk guxon ta humb vendin e deputetit në parlamentin kroat. Ne dim se këtu i përfshi 5 pakica, mesin e tyre edhe boshnjakët, cilët me numër janë më shumë si shqiptarët, mirë po mendoj që prapë një shqiptarët e menoj e meritojnë ta kemi pozitën e deri tashme, sepse me këtë pozitë kemi arritë edhe shumë benefitet të ndryshme si komunitet, dhe jo vetëm ne si komunitet këtu, por edhe shtetit tonë, si që është Kosova dhe Shqipëria. Kush e rrezikon këtë pozitë tuajën, nëse mund të na sqarosh pak edhe për qytetarët tanë që Në gardë, do me thonë, jemi 4 kandidatë, 2 kandidatë shqiptarë, 2 boshnjakë, mirë po prapë thamë që një prej tyre duhet kalonë prej boshnjakëve, një është i cili është duke lobu shumë, sepse e shetë arsyeshme se boshnjakë duhet a kenë pozitën në parlament, se me numër janë më shumë se shqiptarët. Mirë po harron që 2015 neve na përfaqëson të boshnjaku i cili asgjë s'ka bë për komunitetin e vetë, lema për komunitetet tjera. Prej 2015 jam unë si deputete, ku 3 herë radhazi kam fitu zgjedhjet, dhe rezultatet shihen mjaftueshëm, jo vetëm për komunitetin shqiptar, por edhe për komunitetet tjera. E ku flasim për shqiptarët, atëherë mund të them me plot krenari që kam arrit të kemi 8-9 hapësira në vërtet në qarqe të ndryshme të cilat ju takojnë shoqatave shqiptare, ti përforcoj fondet për aktivitetet të ndryshme të shoqatave shqiptare, ti e ur lidhse mes Kosovës, Shqipërisë dhe Kroacisë, të fusin si lëndë zgjedhore edhe historinë e popullit shqiptar, si dhe jemi duke u punuar që gjitha këto të shkojnë në drejtim të formimit të institutit të albanologjisë. Dhe ajo që ka është me rëndësi është që rinia shqiptare e cila është e lindur këtu ka arrit që të futet në institucionet kroate, duke u punësu në për institucionet të ndryshme kroate, pra pri 2016 dhe më sot kemi 33 të rinë të cilët janë punësu, jo vetëm nivelin shtetëror, por edhe nivelin lokal. Pra, është një qasje shumë më miqësore ndaj komunitetit shqiptar i cili jeton këtu dhe vepron.